Mbulimi i nevojave për gjak, sidomos në situatën e pandemisë globale dhe paniku që ka shkaktuar për hapja e COVID-19 në vendin ton, ka sjell ulje me 65% të personave që dhurojnë gjak. Situata e emergjencës nga COVID-19 në Shqipëri ka sjell një reduktim të ndjeshëm të numrit të dhuruesve vullnetar të gjakut. Ndaj qendra kombëtare e transfuzionit u bën apel të gjithë qytetarëve që ndihen mirë me shëndet të dhurojnë gjak, pasi ka një rënje të ndjeshme të numrit të tyre. Nga 400 dhurime që bëheshin më herët, aktualisht ka një zbritje në 145 dhurime në javë. Drejtuesit e qendrës kombëtare të transfuzionit të gjakut u bëjnë apel të gjithë qytetarëve që janë në gjendje të mirë shëndetësore që të dhurojnë gjak në këto ditë të vështira që po kalojmë. Ndërkohë që garantojnë qytetarët se pranë kësaj qendre është marrë çdo mas për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Koronaviruset janë viruse respiratore dhe nuk ka asnjë të dhënë deri më sot që ato viruse përhapen përmes transfuzionit të gjakut. Duke dhuruar gjak, plotësohen kërkesat e atyre pacientëve të cilët jetën e kanë të lidhur me transfuzionin e gjakut, që janë pacientët me talasemi, pacientët me sëmundje hematologjike, apo të tjera sëmundje malinje, apo pacientët që janë në dializë, për atë gjithë këta janë kategori pacientësh që vazhdojnë të kenë nevojë për transfuzion gjaku. Dhurues mund të bëhet çdo person i cili gëzon shëndet të mirë, peshon 50 kg lart dhe ka moshën nga 18 deri më 60 vjeç. Por sa herë gjatë një viti mund të dhurojmë gjak? Gjak mund të dhurohet deri në 4 herë në vit për femra, dhe deri në 5 herë në vit për neshkut, si pas rekomandimeve të Këshillit Evropës. Gjaku është një lëndë kuruese e cila nuk mund të prodhohet nga industria farmaceutike, nda i vetëmi burimi ti është dhurimi në mënyrë vullnetare nga njerëzit. Por si pas e ferit, ne ende nuk kemi një grup të konsoliduar vullnetarës që dhurojnë disa herë gjak në vit. Ne pjesën më të madhe të dhuruesve të gjakut, ne i kemi dhurues të cilët dhurojnë një herë në vit. Dhe e mira është që këtë popullat dhurusish ne ta bëjmë të dhuroj dy herë në vit. Dhe me këtë ne arrim që të përmbushim objektivin ton të mjaftueshmërisë. Një person që dhurojnë gjak, përveç se ka të mira në tru për rigjenerimin e ti, përfiton edhe kryerjen e një sër analizash falas. Pas marrjes së gjakut, mjekët ekspertë të qendrës kombëtare të gjakut bëjnë një sër testimesh për sëmundjet infektive. Janë të gjitha testimet biokimike dhe testimin e gjakut komplet, përveç se dhuruesi njihet edhe me gjendjen e disa sëmundjeve infektive, pikërisht atyre pra që transmetohen nëpërmjet transfuzionit të gjakut, sikurse është hepatiti B, hepatiti C, sida dhe sifilisi. Këto janë, kjo është paketa e testimeve bazë që kryet mbi të gjithë dhuruesit vullnetar. Gjatë kësaj periudhe, për shkak dhe të kufizimit të lëvizjes, personat që duan të dhurojnë gjak mund të telefonojnë në numrin e telefonit 068 20 29 898. Më pas ata merren nga automjetet e qendrës kombëtare të gjakut në banesë.